Biden nuk kandidon më për president. Dhe unë nuk mendoj që Kamala Harris ka të njëjtin mendim në raport me luftën. Dhe çështja e raportit të luftës është ajo që unë ta kam thënë edhe një herë tjetër në emision. Sot raporti aty është 6-1. Në favor të rusëve. Dhe nëse në për një ushtar Ukrainas në front ti ke dy që janë mbrapa që janë prapavi që ndihmojnë ushqimet. Prapavi në luftë, domethënë për një ushtar në front ti ke disa ushtar të tjerë prapavi. Raporti në pjesën më tanë është 1.4, 1.5, 1.6, pra. Çështja është që realisht nëse Perëndimi do donte ta ndihmonte ndryshimin e fatit në të luftës në Ukrainë, do të ndodhin dy gjëra që nuk ndodhin për arsyet që kemi biseduar për herë të tjera. Një, shtimi i buxheteve deri në nivelin 560 miliard euro, që të jetë niveli pak a shumë sa i Rusisë. Apo jo. Apo hyrja drejt për drejt me trupat perëndimore, që trupat e NATO-s, po që do të kishim shpallin e një lufte tjetër. Pra, jemi larg nga të menduarit që fati i luftës në Ukrainë do të dominoj fatin e zgjedhjeve në SBA. Fati i zgjedhjeve në SBA lidhet nga faktorë tjerë, dhe unë mendoj, ajo që ka ndodhur në dy javët e fundit me bursat në përbot, është kërcënimi vërtet i fati i zgjedhjeve në SBA, sepse në qofse bota do të ndodhe në një krizë tjetër financiare, si ajo e vitit 2008-2009, atëherë do ketë përmbysje të mëdha në sistemin financiar botëror. E qartë. Presidenti, në rast, ish presidenti Trump, në rast të zgjedhjes, do të kishte të njëjtin qendrim si Kamala Harris, apo do të ndryshonte diçka në politikën e tij? Ato janë dy shkolla të ndryshme mendimi, republikanët dhe demokratët. Kamala Harris, madje është pak të neomarksist, do më thënë, po ka zgjedhur një zëvendës president më të ekuilibruar, që është lidhur me shtresën e mesme dhe me atë shtresën konservatore. Çështja është që e kemi thënë përsëritur dhe do ta përsërisim edhe një herë që republikanët mendojnë se kërcënimi kryesor i Amerikës është Kina. Dhe çështja është duhet të zgjidhen dhe vëmendja duhet shkojë tek çështjet e Azis dhe të pajisorit dhe të Kinës. Pra, nëse vinë republikanët, ata do të kenë interesin që të mbyllin sa më shpejt këto krizat e tjera, përfshi edhe lindjen e mesme dhe të përqendrohen tek Kina. Ndërkohë në anën tjetër Kina po koordinon dhe gjithmonë më shumë për atë lëvizjen e saj me vendet e BRICS-it, herë me ekonomi, herë me ndihmë ushtarake, herë me strategji politike, siç ishte marrëveshja mes Arabisë Saudite dhe Iranit, dhe po mundohet që ta shpërndajë edhe fraksioneve palestinezë. Ta shpërndajë perëndimin dhe fraksioneve palestineze, ta shpërndajë perëndimin në shumë fronte në mënyrë që të lodhet, dhe perëndimi të merret me frontet e veta në Evropë, në Mesdhe, në lindjen e mesme, këte, në Iran e tjerë, dhe të mos ketë kotë meren me Azin dhe pajisorin. Por duke pasur parasysh anën geografike të Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi qartë që Shtetet Bashkuara të Amerikës pjesën më të madhe të interesit tyre ka nga ana tjetër, pa jo nga ana Atlantikut, pa ka nga ana Azis dhe pajisorit, se aty janë dhe interesat më të mëdha ekonomike.